që e doj gjithë Shqipëria, Bora habit me emrin e djalit të preferuar nga programi. Bora Zemani ishte kësaj rale përball Antonelës. Ajo ka folur për eksperiencën e saj në program. Bora u pyet nga Antonela se kush është vajza e djalit i preferuar. Për të njëjtat që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Moderatoria tha se nga vajzat nuk do të veçonte asnjërin, ndërsa nga djemt përmendi emrin e Mevlanit. Unë e kam thënë në fakt, Mevlani. Ai që e doj gjithë Shqipëria, vazhdoi Antonela duke marrë aprovimin e Borës. Ka qenë sigurisht një ndër të preferuarit e produksionit, duke qenë se ka qenë që në fillim dhe sigurisht ka nisur sezonit dhe u mbyll me të. U bë pjesë e stafit dhe ishte shumë korrekt në çdo situatë.